Një person ka mbetur i plagosur në qëndër të qytetit të shkodrës, dërsa është qëlluar marë më mëzjari në drejtim të ti. Gjare e rënd ka ndodur më njësine së djeles pra në vëndi të quajtur dolari, gjitur me selin e partiz demokratike, ndërsa është qëlluar me dy plumba, lullëzim leqë i 35 vjeqë dhe për pasoj ka mbetur i plagosur rënd. Kanë qënë kalimtarë të rastit të cilët pasi kanë dëgjuar të shtënat i kanë ardhur në ndim 35 vjeqarit, si dhe kanë mlajmëruar policin. Lelçka është dërguar në urgjensën e spitalit rajonal të shkodrës, ku i është nështruar një ndërhyrje kirurgikale, dërsa ndodhet në gjëndje të rëndë. Në vëndëgjarje kanë mëritur me njëherë grupi e timor ku dhe kanë njësë punën për zbardje plotë në plotën gjarjes. Në e provave materiale, uniformat blu kanë sekuestruar dy gëzhoja plumbash pistolete të të, si dhe kanë kërkuar nga bizneset përreth redh filmimet e kamerat të sigurisë për të identifikuar filmimet e momentit të plagosjes e 35 vjeqarit. Për momenti, nuk dijet autori kësa i njarja, ndërsa dyshojt se është ndimuar edhe nga të tjerë persona për të larguar nga vëndi i njarjes, pas kryerjes e krimit. Dyshohet se krimi mund të ketë ndodhur për larje e sapesh.